ka të bëjë me faktin se deklaratat kanë qenë të llojit të tillë që kanë nxitur ndasinë politike, ndërkohë që presidenti duhet të jetë pjesë e bashkimit politik, të bëjë thirrje palëve për vetëpërmbajtje, për qetësi, për të respektuar zgjedhjet e lira, ky do të ishte interes politik. Po të përmendësh ton kolegu deputet, fjalë të tilla si do t'ju arrestoj populli jo me policinë, po me ne, apo merrni mjete dhune, pra deklarata që nxisin dhunë, apo denigrimet figurave të mazhorancës, të cilat në fakt nuk është se denigrojnë mazhorancën, po denigrojnë dhe popullin që mbështet mazhorancën, no? Sepse edhe mazhoranca dhe opozita nuk janë thjesht pra morale, ja. Nuk janë thjesht vetëm po edhe, jo, ta mbaroj, jo, s'është morale. Morale është, është ligjore. Morale është, është. Po për morale hajde se po e gjykojmë. Problemi është që këto të moralit janë të përkthyera dhe në detyrime kushtetuese. Dhe nuk është vetëm kaq. Nuk është se ka qenë një djalë përballë lëngjeve. Është denigruar edhe figura e institucionit të presidentit. Domethënë, unë nuk besoj se ju jeni krenar, nëse e marrim në aspektin e përgjithshëm, qoftë dhe moralisht atë. Unë thash që nuk kemi përballë. Sa shkelje kushtetuese kemi? Ëngjëj nga Partia Socialiste me djalin. Sa shkeljet, prandaj ka nisur procedura. Besoj që të dyja palët janë palën interesi, nuk është se këtu po bëhet interesi i publik. Nuk mund ta kaloni me këtë morale. Sepse, po ja u them dhe njëherë, qoftë edhe morale sikur tjet, do ishim duke diskutuar. Po tjetë morale, pastaj është diskutimi ndryshe, shkon... Pse ka një kërkes të 29 kolegve deputet. Një kërkes që ka hyrë një procedurë parlamentare. Pse? Pikërisht për faktin se pretendohet, arsyetohet, vlerësohet nga kolegët e nderuar, se presidenti ka shkelur detyrimet e veta kushtetuese për të qenë përfaqësues i drejtimit kombëtar, ka bërë polarizim politik, ka ndikuar me ato thirrjet dhe sjelljet e veta, thuhet në kërkesë. A është mjaftueshëm për shkarkim? Ku e kam unë? Që të kenë dhe intimidim në proceset zgjedhore, sigurisht të gjitha ato që pretendohen në kërkesë, se kanë një lidhje me ngjarjet që kanë ndodhur, pikërisht janë në kërkesë dhe pikërisht janë proces lidhje parlamentar, lidhje, që të hetohen pra lidhje në komision. Në ngjarje ka lidhje. Për ju janë lidhje pa lidhje, për 29 kolegët e mi deputet, janë ngjarje që kanë nevojë të hetohen dhe qartësohet publikun lidhja me to. Po, ky nuk është në një parlament juve nuk mund të më bindni mua që janë me lidhje pa lidhje. Unë jam parlament ku për të krenuar, që është në një parlament ndër më të mirë, ky është parlamenti më dobët që kemi patur në histori. Ky është parlamenti më dobët në historinë pluraliste shqiptare dhe një parlament me këtë nivel, unë nuk i besoj dot kur kalon diskutimi që po bën diçka shumë profesionale. Është thjesht diçka politike. Perceptimi është perceptim. Falaçi thoshte. Te politika jemi shumë dakord. Por nuk është një parlament që ka produkte cilësore dhe më bën përshtypje një gjë. 35 flet material, ndërkohë që ka patur disa ligje shumë të rëndësishme kanë kaluar me një flet ose me dy flet. Jo, pra s'është vetë rëndësishëm, kaq të rëndësishëm e marrin punën këta deputet. Po mund të citoj. Jo, mund të unzer. Jo, mund të unzer. Mund të citoj. Unë nxjerr që do një faqe relacion. Një faqe relacion, dy faqe relacion. Ne unë e kuptoj që është shumë e vështirë të mbrosh pozitën e të mbrosh pozitën e atij që akuzohet sot. Jo, patjetër, s'ka bëj se nuk është kaq e thjeshtë. Ka të bëjë me parimin. Edhe perceptimi publik nuk të ndihmon. Unë e kam me parimin. Por hajde flasim për gjërat që janë motivim politik. Jo, jo motivim, jo motivim ligjor. Politike ka. Tani un po të shpjegoj që pa diskutim ore, ju po thoni që pse po perceptohet që presidenti ka dal mbi kamaran politike, dhe po thoni që s'është ndonjë gjë se lidhje me moralin është kjo. Dhe ne po na thoni e keni politik. Po mirë, ka më politik se kuvendi? Ku ka përfaqësues partive politike po dhe përfaqësues popullit që kanë një linjë politike? Nuk e kam këtu diskutim. Çfarë do të thotë kjo? Diskutimi është që motivimi juaj, a kemi ne si detyrë të shqyrtojmë kërkesat e deputetëve? Motivimi i parlamentit për shkarkuar presidentin nuk ka të bëjë për kushtetutën, është thjesht interesi politik. Motivimi i kërkesës deputetëve ka të bëjë me rëndimin e ligjshmërisë në institucionin e presidentit, është qartë. Po ishte për ligjshmërinë. Ka të bëjë me çartësimin e opinionit publik nëse sjelljet dhe aktet ishin të tilla që janë shkelje dhe sa të rënda janë. Janë të tilla që legjitimojnë shkarkimin. Megjithatë, kjo është e vërteta. Është një